Pakush nuk ka dëgjuar qoftë edhe një herë mbi historinë e lavdishme të Voskopojës, lulëzimin dhe rënien e saj, por edhe për rrugtimin drejt ringritjes. Nga Tirana, Voskopoja është rreth 200 kilometra. Aty mbrin për vetëm 3 orë e 30 minuta me makinë. Fshati të shfaqet pas shumë kthesave, i zhytur mes gjelbërimit edhe në muajt e verës. Në pjesën më të madhe të shtëpive të rindërtuara me shije, sheh këtë tabel që të tregon se mund të drejtohesh për të pushuar. Sot Voskopoja numëron rreth 200 shtëpi dhe disa hotele. Ajo pret mesatarisht 20.000 turistë në vit. Këta të rinj nga Suedia i drejtohen zyrës së shërbimit të turizmit për të mësuar diçka më tepër. So we are here. Yes. And you just have to go this road up, the direction to the south. Vendasit në Voskopojë ndjejnë nevojën e zhvillimit të këtij turizmi sepse ju gjeneron të ardhura familjeve dhe është një turizëm që kërkohet edhe nga turistat vendas, po sidomos dhe ata tuaj se duan të njohin kulturën shqiptare, po edhe voskopojare. Një nga pikat më interesante turistike, e ngritur para viteve 90 si kamp për punëtorët, ka një pamje krejt tjetër, e ndërtuar e gjitha me gur dhe dru. Ajo pret në çdo stin qindra pushues. Me zbredhave të lartë, kjo pikë është e pasur me sasi të lartë të ozonit në oksigjen, deri në 24%, që në Europë gjendet vetëm në një fshat në Bielorusi. Voskopoja ka një klim të shkëlqyer, ka një ambient shumë të bukur dhe ushqimi është bio. Shumicën e kishave i kam vizituar. Kishat vjetra shumë. Kulmin e lulëzimit e arriti në fillim të shekullit të 18, kur u bë qyteti i dytë më i madh në perandorinë otomane pas Stambollit. Në atë periudhë kishte 26 kisha, ndërsa sot janë të mirëmbajtura 8 prej tyre. Ky është manastiri Shën Prodhomit, i ndërtuar në vitet 1600. Këto tabela u tregojnë pushuesve se mund ta vizitojnë, por jo ta fotografojnë manastirin. Shënkolli është një nga kishat me më vlera të periudhës post-bizantine për kualitetin e pikturës. Interieri është pikturuar në 1726 nga mjeshtri Ballkanas Davidi nga Selenica. Fundi i lulëzimit të Voskopojës erdhi së bashku me shkatërimin total të qytetit gjatë viteve 1769, por u rënua përfundimisht gjatë luftës së parë botërore në 1916, që atëherë Voskopoja u transformua në një fshat të vogël, pa rëndësi ekonomike. Sot janë rikthyer vlerat si qendër e rëndësishme historike, por mbart edhe potencialin e vlerave në shtim të turizmit për të ardhmen.